Andaj Allah i madhruar, dhe më në tërgunjevë që qaj e lindje dhe qaj e përëndim, e ka një zëtë, aja është Allahu. Dhe se të që këtë djelë që lindë e përëndan, Zoti tina është Allahu. Zoti dy lindjeve dhe dy përendimeve. Lindja, që ka deshte ma dhe zëtë, ka kryun këtë formë, ka bërë ligjet natyres. Zdo të ditë lindë një vend tjetër nga e që ka lindur dje. Dhe zdo të përëndon në një vend tjetër nga e që ka përëndu dje. A këtë banë për 3650, kryohen, plohet, kryohet, të për 365 dhe që kryuhën, një viti plot kryuhët dhe kryuhën ka të rësti. e Raman, a i 17, po që ajo është zoti i dy lindjeve dhe i dy perëndimeve. E di se ni komand ka hoja se çfarë do të thonë kë ko ky aja. Në në Kur'an kemi fjalën Allahu ta zeu xhel zoti i lindjes dhe i perëndimit. Kemi në Kur'an zoti i dy lindjeve dhe dy perëndimeve. Kemi në Kur'an Rabbul Mashariq wal Magharib zoti i lindjeve dhe i perëndimeve. Pra, fjala lindje dhe perëndim në Koran ka ardhur në njëjës, ka ardhur në dy sy, i vjen arabë dy si dy, se shqip kemi dy, kemi njëjë dhe shëms, gjë në arabë kena dy, dy do të thënë dy, thejnë, dy si, pra dy dhe shëm. Ktu nuk kanë kundërshtim mes vete, asnjë, sepse s'ka mëse ai të në pas kundërthënie me vete. Kur thotë Allahu i madhruar, Zoti lindjes, është i lindjes, për dhe përendimet, është edhe përendimet, është edhe verit, është edhe jugit, është të kësa gjësie, po linda përendimi janë më të njohrat e njerëzit, M janë më aktuale, më shumë përdore. Njerëzit a ma shumë flasë për lidin e djelit, e përendimna për verin e për jugin, Për lindin për flasën, lind lindi djeli, dul djeli, për ndi djeli, këne lindi, ke për ndimi, që të për që të lind, halas ka lind djeli, shtash pak lind djeli, shtash për ndi djeli, gote ka për ndu, për ndaj, ta njëzë të vlasi për këtë qështje. Andaj Allah i madhruar, dhe më në të rgunjev që qaj e lindi dhe qaj për ndim, e ka një zëtë, aja është Allaho. Dhe së të shkët djel, që e për ndan, zëti tina është Allaho. E ta një shkët sa është i madhë. E shikaj t'jellën që farë trupi qëllor është? Vëtë shikaj e. E shikaj t'jellën se farë funksioni krynë dhe që roli luan, Këtë jellë. Vëtë shikaj e. Kështu që zotë i lindjes dhe përrendimit, tamam, zotë i dy lindjeve dhe dy përrendimeve, lindja që ka deshte madhe dhe zatë, ka kërdi, ka i ka kërjun këtë formë, ka për ligjet natyresë, Zdo të ditë lindë një vend tjetër nga e që ka lindur dje. Dhe zdo të përëndon një vend tjetër nga e që ka përëndu dje. Apo? Për ata ne si që ban, në si ban atje, dhe, dhe e, evrejshën për shumë, verës të lindë, verës djeli lindë mes, të shku, të shku, të shty, të shty, të shty, dhe hop, lindë atje dhe përëndon atje dhe vrejnë, ta njërës të vrejnë këte, që e të në përfshatra, se që, që, që e shofin djelin. Pra, pika e parë, edhe pika e fundit, dy lindje, edhe dy përëndime, pika e parë, pika e fundit, pika par e parë përëndimit, pika e fundit përëndimit. Ta i këthe e e shapet njëtin. A këtë të banë për 365 dhe që kryohen, një viti plot kryohet dhe kryohen katërstin. Ndërsa kur thotë Allahu Rabbul Mashariqi wal Magharib, Zoti i lindjeve dhe perëndimit, është për qëllim çto që pozita, një ana pas tjetrës. Ato janë shumë. Për çdo ditë lindën një pozit, prandaj një pozit, një pozit, prandaj një pozit dhe kështu me radhë. Ky është kuptimi. Allahu e din më së miri.